إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تداشو بلايز المسلمان سونتا من ديه من الله سبحانه وتعالى تتلاسم برديسا فراغمنت تتيرا تديتس يكيمت. Imam Tahawi, Allahu mëshiroft, thot: "Wa nu'minu bil ba'thi wa jazaa'il a'mali yawm al-qiyamah." Ne besojmë në ringjalljen dhe për shpërblimin ndaj punëve në ditën e gjykimit. Besojmë në paraqitjen para Allahut, se do të japim llogari. Besojmë se njerëzit do t'u jepen librat dhe njerëzit kanë për t'i lexuar librat e tyre. Se do të ketë shpërblim dhe dënim, se do vihet ura e siratit me zjarr në xhehenemit, dhe se do të peshohen punët e njerëzve. Shpërblimi për punët në ditën e gjykimit. Shpërblimi është hak. Allahu është Maliki Yawmiddin. Është sundues i ditës së shpërblimit, ditës së llogarisë. Ed-Din është dita e llogarisë. Është dita e shpërblimit dhe e dënimit. Ka një ditë kur do të ketë llogari, kur do të jepet shpërblimi ose dënimi. Shumica e njerëzve mendojnë se nuk ka ditë llogarie, se nuk ka ditë shpërblimi dhe dënimi. Mendojnë se janë krijuar pa qëllim, pa kuptim. Por në fakt ka një ditë llogarie. E mirë të mirën Allahu e shpërblen me 10 mira, ndërsa e keqja shpërblehet me një të keqje, nuk shtohet. Allahu nuk i bën pa drejtësi askujt. Men gje e bil hasaneti, felehu është ashru emtheliha, o men gje e bil sejjeti, fela juzza illa mitleha, o hum la ju dhulemun. Allahu ka thënë, kur sjell një të mirë, ne do të shumëfishojmë ati me 10 mira. Kush punon një të keqje, po aq i shkruhet. Dhe njerëzve nuk do të bëhet as pak pa drejtësi. Nuk u paksohen të mirat, për kundrazi ju shtohen. Nuk ju shtohen të këqijat, për kundrazi ju shnohen. Ai sa kanë bërë, ose ju fshihen, ju hiqen, ju falen. Ajetet e Kuranit të cilat lasin për shpërblimin për punën e ditën e gjykimit janë të shumta. Për shembull, Allahu i lartësuar për hyrjen në xhenet thot: "Jazaa'un bima kanu ya'malun." Si shpërblim për punët që kanë bërë. O tilka al-jannatu allati urithtumuha bima kuntum ta'malun, jannatin wa bam trashgimi, për shkak të punëve që keni bërë. Nga ana tjetër, edhe për dënimin, Allahu i lartësuar ka përmendur se njerëzit shkojnë në zjarr në xhehenemit për shkak të punëve të tyre. Thot Allahu i lartësuar në Kur'an:
جزاء وفاقا سي دنيم që vjen në përputhje me punët që kanë bërë njerëzit. Po ashtu, Allahu lartësuar ka përmendur në ajete të tjera në Kur'an se njerëzit e vuajnë dënimin e tyre në zjarrin e xhehenemit për shkak të punëve të këqija, për shkak të kufrit, për shkak të mohimit e kështu me radhë. Flasim për paraqitjen para Allahut të lartësuar. Njerëzit do të çohen nga varret. Ngritja nga varret do të jetë një moment i madh. Allahu do të japë urdhër Israfilit që t'i fryjë surit për herë dytë dhe do të çohen njerëzit nga varret, ashtu sikur se ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an. وَنُفِخَ فِي الصُّورِ فَصَعِقَ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ ثُمَّ نُفِخَ فِيهِ أُخْرَى فَإِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Do t'i fryhet surit për herë të parë dhe do të vdes gjithçka në qiell dhe në tokë përveç atyre që i përjashton Allahu. Do t'i fryhet për herë të dytë surit dhe njerëzit do të çohen nga varret e do të shohin Qiyamen, do të qohen nga varet, janë dhurun, do të qohen, të meret e ditë gjykimit, do të qohen se qfar po bëhet. Njërzit do të ngrihen nga varet si pas punve të tyre. E kemi përmendur në mësimin e kaluar se Allah do të lëshoj shi nga qielli. E pastaj do lëshoj shi nga qielli dhe pastaj do të dalin njërzit nga varet, do të qahet varet, do të mbin, ashtu si kurse mbin bima. Është një pjesë në fundin e shtyllës kurrizore të njeriu të cila nuk tretet. Ajo në gjuhën arabe quhet ajbu dhenep. Prej asaj do të ribëhet edhe njëherë njeriu në ditën e gjykimit. Do të qohen të gjithë në këmbë. Do të ringjallen njerëzit sipas punëve të tyre. Sipas njeteve dhe qëllimeve të tyre. Edhe pastaj do të merren të paraqiten para Allahut subhanahu wa taala. Në vend të ubim, në arasat, në ditën e gjykimit. Do të merren të zbathur, të zhveshur, të pasynetuar, ashtu si kurse kanë qenë krijuar për herë të parë. Thot Muhammedi a.s. një hadith, in nekum të hsharun e jume l'kiamet, hufaten, uraten, gurlen, ju do të tuboheni në ditën e gjykimit, të zbathur, të zhveshur, të pasunetuar. Aisha ka thënë Muhammed a.s. oj dërguar e Allahut, të zhveshur, burra e gra të shohin njëri tjetrin, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë, o Aisha, tmerri është aq i madh sa që njerëzve nuk u shkon në përmend që të shohin njëri tjetrin. Pra ky është kuptimi hadithit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Vjen momenti paraqitjes. Allahu ka përmendur el-ard, paraqitjen ditën e gjykimit në vendtubimin e madh në Arasat. Thot Allahu në Kur'an: "Wa nufikha fi's-suri, fa idha nufikha fi's-suri nafkhatun wahidah." Kujto momentin kur t'i fryhet surit për herë të parë, do të vdesin gjallësat. Fejda nufiha fi surin nafkhatun wahida, wa humilat il ardu wal gjibalu fa duketa dekketan wahida. Do të ngrihet toka, do të bartë, do të ngrihet toka dhe malet, edhe do të dërmohen. Fejo me idhin wakaat il wakia, në atë ditë bëhet kiameti, bëhet katastrofa e madhe. Wa nshaqqatis samaa'u fa hiya yawma idhin wahiya. Qielli do të çahet, qielli të lartë, të fortë do të çahen. Do të dobësohen. Nuk do ta kenë më atë ngurtësinë. Nuk do të jenë më të fortifikuar sikurse kanë qenë më përpara. وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك يومئذ فوقهم ثمانية. ملائكة دو تيه نسقاية تشيئيبه ندرسا
arshin Allahut lartësuar atë ditë e bartin 8 melek. Janë 8 melek të mëdhej. Bartin atë ditë arshin Allahut lartësuar. Yawma idhin tu'radun la takhfa minkum khafiya. Atë ditë të gjithë do të paraqiteni para Allahut. Asgjë nuk do të jetë fshehtë para Zotit. Të gjithë njerëzit paraqiten para Allahut. Çfarë kanë zemrat, çfarë kanë pas njerëzit në zemër do të shfaqen. Punët e tyre do të shfaqen. Nuk ka gjë që mbetet e fshehet në ditën e paraqitjes, në ditën e gjykimit. Allahu subhanahu wa ta'ala gjithashtu ka thënë në Kur'an: "Wa nusayyi wa yawma nusayyiru al-jibala wa tara al-ardha barizatan wa hasharnahum falam nughadir minhum ahada." Ditën kur ne do të shkulim malet nga vendet e tyre, do të thërmohen dhe do të bëhen si pluhuri që përhapet në hapësirë. Toka është, do më thënë, wetër al arda be rizeten, jo më nëse i rull gjibela. Toka, do më thënë, në tokë do duket gjithë shka. Nuk ka gjëra që pengojnë shikimin në tokë. Shfaqet, mirë. Dhe ne thotë të bëjmë gjithë njerëzit, nuk lëm asë njërin për tyre pa e rinjallën. Wa uridhu ala rabbika safa, laqad ji'tumuna kama khalaqnakum awwala marra. Njerëzit do të paraqiten para Allahut të rreshtuar. Ju do të thotë Allahu i lartësuar, njerëzve, jeni paraqitur para nesh. Ashtu sikurse ne ju krijuam për herë të parë. Sikurse u krijuam për herë të parë. Pra paraqiten njerëzit para Allahut subhanahu wa ta'ala të gjithë të rreshtuar. Gjithashtu Allahu subhanahu wa ta'ala duke folur në Kur'an për llogarinë në ditën e gjykimit ka thënë: "Rafi'u darajati dhul arshi yulqi ruha min amrihi ala man yasha'u min ibadihi liyunzira yawma at-talaq yawmahum barizun la yakhfa ala Allah minhum shay." Ditën ku njerëzit shfaqen gjithë. Shfaqen në arasat para Allahut. Asgjë nuk mbetet e fshehtë e padukshme për Allahun subhanahu wa ta'ala. Limanil mulku al-yawm, atë ditë Allahu do të thotë: "Kujti për këtë sundimi sot?" Lillahil wahidil qahar, dhe Allahu ka për të përgjigjur po vetë, do të thotë: "Sundimi i përket vetëm Allahut, që është një, që mposh gjithçka me krenarinë, me pushtetin dhe me madhështinë e Tij subhanahu wa ta'ala. Lillahil wahidil qahar. Wa anzirhu al-yawma tujza kullu nafsin ma kasabat." Sot do të shpërblehet çdo njeri për punët që ka bërë. Çdo njeri do të shpërblehet sipas punëve që ka punuar. La dhulma al-yawm. Sot nuk ka padrejtësi. Inna Allaha sari'ul hisab. Me të vërtet Allahu lartësuar i merr njerëzit shpejt e shpejt në llogari. Pra folëm për paraqitjen. Njerëzit do të paraqiten para Allahut të lartësuar dhe do të mbeten kështu në arasat. Dielli do të afrohet para kokave të tyre. Ka njerëz që do të djersisin shumë. Madje njerëzit në përgjithësi do të kenë ndjersitje përveç atyre që i përjashton Allahu dhe do të jenë në hijen e arshit të Zotit subhanahu wa ta'ala. Dielli do të afrohet nga kokat e njerëzve 1 milje, kështu thot një hadith. 1 milje është 1 kilometër, 1 kilometër e diçka. Dhe do të kenë djersitje të madhe, djersit trupi të tyre. Ka njërës që djersisin aj shumë, sa që djersa e tyre do të shkoj 7-10 parakrah në tokë. Dhe kështu ka njërës që u arrin djersa deri të kyqet e këmve, ka të tje që u arrin deri të gjunjët, ka që u arrin deri në brez, ka që u arrin deri të goja, ka njërës që i mbulon djersa.
Ka thënë Allahu në Kur'an, jaume yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Ditën kur njerëzit do të çohen para Zotit të botëve. Duke qenë njerëzit në hall të madh, e përmendëm që ka njerëz që do të shpëtojnë, do të jenë në hijen e arshit të Allahut në këto momente kaq të vështira. Duke qenë njerëzit në hall kaq të madh, do të shkojnë të kërkojnë ndërmjetësim. Të kërkojnë nga pejgamberët për fillimin e ndërmjetësimit. Do shkojnë fillimisht ke Ademi, pastaj do të shkojnë tek Nuhu, pastaj tek Ibrahimi, pastaj tek Musaj, pastaj tek Isa a.s. dhe ma në fund do shkojnë tek Muhamedi a.s. i cili ka për ndërmjetësuar, dhe Allahu do ta pranojë ndërmjetësimin e tij, dhe kjo është pozita e lartë në cilën ka për të ngritur Allahu lartuar të dërguarin e tij Muhamedin sallallahu alaihi wasallam. Për ndërmjetësimin ne kemi folur gjerë gjatë në një mësim të kaluar. Do të vijë Allahu i lartësuar. Toka do të mbushet me shkëlqim dhe me dritë kur vjen Allahu subhanahu wa taala. Allahu do të vijë për të vendosur drejtësinë absolute. Allahu do të gjykojë mes njerëzve dhe ajo është gjykatësi më i drejtë, ajo është dhuruesi më i madh i mirësive. Ajo është bujari më i madh subhanahu wa taala. Do të vinë dhe me lajke të rreshtuar, siç ka përmendur Allahu i lartësuar në Kur'an. Allahu subhanahu wa taala do të veçohet me çdo njeri. Do të veçohet me çdo njeri. Dhe kjo ka për të ndodhur në një moment. Ai që i furnizon njerëzit në një moment, ai ka fuqi që ai veçohet me çdo njeri në moment, dhe sesi ato e di vetëm Allahu subhanahu wa taala. Allahu lartësuar, sikur se ka përmendur Muhamedi a.s. në një hadith të vërtet, do të veçohet me besimtarin. Ka për të mbuluar fejadhu alayhi kanafa. Edhe do t'i thot, atë kujtohet ky gjuna, atë kujtohet ky gjuna, i pranon besimtarit gjitha, dhe mendon se do të shkatrohet. Por Allahu lartësuar, mbasi robi i pohon ky besimtari, pohon të gjitha gjunahet, do t'i thot, unë t'i kam mbuluar ato në dynja, dhe unë do t'i falë ty ato sot. Feju ta kitabe haseneti. Dhe pastaj do t'i jepet libri të mirave. Nga ana tjetër, qafiri dhe munafiku, për ta do të thuhet, ha ula illedhine kedhebu ala rabbihim, ele la'netullahi ala zalimin. Këta janë ata të cilët kanë gënyër ndaj Zotit të tyre, mallkimi Allahut të lartësuar qoftë ndaj zullumqarëve. Do të bëhet llogaria. Në një transmetim përmendet se ka tri paraqitje. Dy të parat janë llogari kërkim, dhe domethënë paraqitje justifikimesh. Ndërsa e dyta, e treta është paraqitja e librave. Allahu lartësuar do t'i marrë në llogari njerëzit. Për besimtarët llogaria ka për të qenë shumë e lehtë, ndërsa për qafirat llogaria do të jetë shumë e rëndë. Për zullumqarët dhe për ata gjunaqtarë që Allahu lartësuar do t'i dënojë në zjarrin e xhehenemit, llogaria ka për të qenë e rëndë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, sikur se ka treguar Aisha radhiyallahu anha, ka thënë: "Men nuqisha al-hisaba 'udhib halaka." Kush merret në llogari imtësisht në ditën e gjykimit do të shkatërrohet. Thot Aisha radhiyallahu anha: "O i dërguar i Allahut, a nuk ka thënë Allahu i lartësuar në Kur'an: Fa emma men utje kitabahu bi jeminihi, fa saufa ju hasabu hisaben jesira." Ata që do të marrin librin me të djathën e tyre, do të kenë logaritë lehtë. Kurse ti o i dërguar i Allahut, thej që kush merret në logari, im të sisht do të shkatrohet, do të dënohet.
Muhamedi alayhisalatu wassalam tha, llogaria e lehtë është thjesht paraqitja para Zotit. O men nuk ishe l'hisabe, udhib. Ndërsa ai që merret në llogari imtësisht për punët e veta ditën e gjykimit do shkatrohet. Se ka rob që s'ka po gjunahe, ka njëri që s'ka të meta, ka njëri që i ka shlyer siç duhet detyrimin ndaj Zotit, nuk ka. Kështu që kush merret në llogari imtësisht ditën e gjykimit shkatrohet. Allahu lartësuar e bof llogarinë tonë të lehtë. Në ditën e llogarisë, pas llogarisë njerëzve do t'u jepen librat e punëve. Besimtarve do t'u jepet libri me të djathtën përpara, ndërsa qafirat do ta marrin librin me të majtën pas shpine. Ajetet që citova pak më parë tregojnë se si do t'i marrin librat besimtarët. Fa emma men utje kitabehu bi yemini, sa i përket atij që e merr librin me të djathtën, ai do të ketë llogaritë të lehtë, thot Allah. Wa yanqalibu ila ahlihi masrura, dhe ai do të kthehet i gëzuar në familjen e vet. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahri fasawfa yad'u thubura, nëse ai që do ta marr librin pas shpine, me të majtën pas shpine, ai do të kërkoj shkatrim, të shuhet, shkatrohet. Wa yasla sa'ira, dhe do të hyj në zjarrin e xhehenemit, ku do të vuaj dënimin e tij, zjarrin, djegjen. Innehu kane fi ahlihi masrura, ma përpara ai ngazëllohej dhe kënaqej në familjen e vet. Nuk besonte, besonte Allahun, s'ia kishte frikën Zotit, nuk besonte ditën e gjykimit, nuk njihte xhenet dhe xhehenem. Nuk ruhej nga haramet, nuk zbatonte detyrat. Krejt, domethënë i kënaqur, i ngazëlluar në familjen e vet. Innehu kane fi ahlihi masrura, innehu dhanna an lan yahur, ai mendoi se nuk ka kthim, se nuk ka llogari, nuk ka ringjallje, nuk ka xhenet, nuk ka xhehenem. Bela inna rabbahu kane bihi basira, po si jo, ka ringjallje, ka llogari, ka xhenet, ka xhehenem, ka shpërblim ose dënim, dhe Allahu i ka kthyr punët e njerëzve imtësisht. Edhe pasaj ditë një gjykimit ka për të shpërblyer punët e tyre, për çfarë kanë punuar. Kjo është kuptimi i ajetit të Kur'anit. Nësa në surën Al-Haqqa, Allahu i lartësuar thot: Yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa yaqulu ha'um iqra'u kitabiyah. Atë ditë ju do të paraqiteni para Allahut, dhe asgjë nuk mbetet e padukshme, e fshehtë. Gjitha gjërat, punët, njetët, qëllimet e njerëzve shfaqen. Ata që do ta marrin librin me të djathën e tyre do të thonë: merreni librin, lexojeni librin e të mirave. Janë shumë të kënaqur me punët e mira të cilat janë regjistruar në librat, në librin e punëve të tyre, se do t'u jepen pra në fundin e llogarisë librat ku janë regjistruar punët e tyre. Ha u muqra'u kitabia, inni dhanantu anni mulaqin hisabia. Ky do thot, unë kam qeni bindu se do të paraqitem para Allahut, e se do të takohem me Zotin subhanahu wa ta'ala. Fa huwa fi 'ishatin radiyah, ai do të jetë në një jetë të kënaqshme. Fi 'ishatin radiyah, fi jannatin 'aliyah qutufuha daniyah, në xhenetin e lartë ku frutat i kanë afër duarve të tyre për të kputur, i kputur me lehtësi të madhe. Kulu wa shrabu hani an bima astaftum fil ayyam al khaliya, hani dhe pini me kënaqësi, pa vështirësi, pa mundim, pa probleme, pa pasoja, për shkak të punëve që keni bërë në dynja. Wa amma man utiya kitabahu bi shimalihi fa yaqulu ya laytani lam uta kitabiyah, ndërsa ai që e merr librin me të majtën thot: ah, sikur të mos e kisha marr librin, dhe të mos e kisha ditur fare ç'është lëguria. Ulem edri ma hisabia, ya laytaha kanat alqadiya, ah, sikur të mund të isha shuar, mos jeta e vdekja që kam përjetuar në dynja të ishte fundi im. Pra kush merr librin me të
majtën dhe tjetë mjerim në vujtje, dhe shkojnë në zjarë në gjehenemit, Allahu në ruajt për ti. Në fund logaris atëherë njëzë dhe të jepet libri. Libri punëve të tyre. Ka njëzë e marrë me djathën, ka që e marrën me të majtën, mas shpina. Pasi njëzë u shpërndahen librat, ku janë regjistruar punët të tyre, do të peshohen. Do të peshohen njërzit, punët dhe librat e punëve, sikur se kuptohet nga argumentet e shëriatit. Allahu lartësuar për peshoret e ditës e gjykimi thot, wa në dhaul me wazin el kista li jomi el kijameti fele atud la mu nefsun shej a. Ne thot do të vendosim peshoret e drejtsis në ditën e gjykimit. Dhe njëriut nuk do t'i bëhat as pak pa drejtsi. Sikur puna që ka bën njeriu, qoftë mirë apo e keqe, tjet sa një milingon mithqala habati min khardalin. Apo tjet domethën puna që ka bën njeriu sa domethën një grim fare habati min khardalin, far mustarde, ne kemi për ta do ta sjellim thot Allahu. Ne dhe ne thot jemi mëset mjaftueshëm si llogari marrës. Atëherë ditën e gjykimit do të vendosen peshoret. Dhe njerëzit do të peshohen, punët e tyre do të peshohen dhe librat e tyre do të vendosen në peshore. Peshorja ka dy anë, anën e të mirave dhe anën e të këqijave. Përmendim tashmë ca argumente që të regojnë se do të peshohen punët në ditën e gjykimit. Ka thënë një hadith Muhamedi a.s. Ethqalu ma ju dha'u fil mizan jom al kiameti taqwa Allahi wa husnul khuluk. Dy punët që rëndojnë më shumë në peshohër në ditën e gjykimit janë taqwaja dhe sjellja e mirë, devocioni fetar dhe sjellja e mirë. Një hadith tjetër thot, At-tuhuru shatru l-imani, walhamdulillahi temle ul-mizan, wa subhanallahi, walhamdulillahi temleani, au temle umabejnë s-semai wal-ard. Pastërtia është gjysë ma imanit. Ndërsa, subhanallahi, fjallë të thuar subhanallah, kjo fjallë e mbush peshoren, po të ishe vëllim dhe mbush peshoren, ditë një gjykimit. Dhe subhanallahu velhamdulillahi zën një hapësirë të madhe, ka një përmas në peshore sa përmasa i qiejve dhe e tokës. Kështu është kuptimi i hadithit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Nga kjo të rëgojmë se dhikri, që është një prej punëve të mira, vendoset peshohën ditë në gjykimit. Kemi hadith tjetër, hadithin që është nënë Bukhari në sahihun në ti, kelime tani, khafife tani ale lisan, habibe tani ila rrahman, thakile tani fil mizan, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Dy fjalë janë të lehta për ti shprejhor. Rëndojnë shumë, i do shumë Allahu dhe rëndojnë shumë në peshore. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Të dy fjalë mund të shprehë shumë lehtë. I do shumë Allahu dhe rëndojnë shumë peshore. E nuk ka një vështësit madhe që regullisht të bërsh të dhikër. Subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Ate e përmendëm sjelljen e mirë, të kuan, zbatimet e tyrave dhe largimin nga haramet, përmendëm dhe dhikrin dhe në mënyrë veçantë të dhikrin subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi l'azim. Këto rëndojnë peshore. Fjale la ilaha illallah rëndon shumë peshore. Do të rëgojmë një hadith që përmend se njëri u vetë peshohet, edhe puna peshohet, edhe regjistrat vendosen peshore. Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu anhu ka të reguar se Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem ka thanus, inna Allahe se ju khallisu rajula min ummeti jome l'kijame bejnë l'khalaik. Allahu do të nëzjerë një robë prej umetit tim, thot, para njëzve në ditë në gjykimit.
فينشر له 99 سجلا كل سجل منها مد البصر. الله لرتور pastaj do të nxjerr regjistrat e punëve, 99 regjistra ku janë shënuar punët e tij të këqija. Çdo regjistër është aq larg sa arrin, do të thonë ka një zë një hapësir aq sa arrin syri. Regjistra shumë të mëdhej. Edhe Allahu i lartësuar do t'i thotë, a mohon diçka për këtyre? Thotë jo. A të kanë bo pa drejtësi me lekët e mi që kanë shkruar punët e tua? Thotë jo. A din do një të mirë, ke bo një të mirë? Ky thotë jo, Zotë, zdi se kanë bo një punë të mirë. Mendon se do shkatrohet. Allahu i thotë, ke një punë të mirë. Dhe sot ty nuk bëhat pa drejtësi. Dhe sillet një kartë në të cilën është shënuar dhikri La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Ky njeri ka pasthon me sinqeritet plot një herë fjalën La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Meleku që shkruan të mirët ja ka shënuar këtë fjalë. Dhe pastaj do t'i thuhet sill kartën që të peshohesh me ta. Se do vendosën 9 tjetër peshorët, 99 regjistrat. Ky është kuptimi. Do thotë o Zotë, çfarë mund të rëndoj kjo kartë para gjithë këtyre regjistrave? Allahu i lartësuar i thotë ty sot nuk bëhat pa drejtësi. Dhe kështu ky burr i vet, bashkë me kartën vendosën në një anë peshorës, ndërsa regjistrat vendosën në anën tjetër peshorës. Fatashet i sigillatu wa thakulet il bitaka wa la jithkulu ma asmillahi shej. Regjistrat rëndojnë më pak, ndërsa karta rëndon më shumë. Asgjë nuk rëndon më shumë se sa dhikri emri Allahu subhanahu wa ta'ala në peshore. Ky njeri kur ka thon dhikrin La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah e ka thën me sinqeritet plot. Prandaj Allahu i lartësuar ja falë gjunahet dhe bëri që të rëndohet ana e të mirave kur i peshohen punët, edhe e bën për banorëve të xhennetit. Një herë Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu ishte duke marr një shkop mizvak. Mirpo i kishte kërcitë e këmbëve të hollë. Ishte një dobët i shkurtër dhe kërcitë e këmbëve i kishte të dobët të hollë. Dhe një herë e fort filloi t'ja, domethënë që ta nohej apo televizin këmbët. Dhe shokët e pejgamberit filluan të qeshnin. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Mimma tadhhakun? Pse po qeshni?" Kalu ja Rasulullah min dikkati saqaj. Tha: "Po qeshim se i ka këmbët shumë të holla." Muhammed alaihi salatu wasallam tha: Lehu ma athqalu fil mizan. Alhamdulillah. Yahdikum wa aslih barakum. Lehu ma athqalu fil mizan min jabal Uhud, min Uhud. Muhammed alayhi salatu wassalam tha, këto dy kërci rëndojnë në peshore. Të kërcit e këtij burri do të rëndojnë peshore ditën e gjykimit më shumë se sa mali i Uhudit. Në anë tjetër, ka njerëz më dhej, shumë të shëndosh, të cilët ditën e gjykimit nuk do të peshojnë në peshore as edhe sa krahu i një insekti. Ka thënë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër: innahu la yu'ta yawm al-qiyamati bir-rajul al-'azim as-samin fala yazinu 'inda Allahi janaha ba'uda. Do të cilët burri i shëndosh i madh ditën e gjykimit edhe nuk ka për të rënduar në peshore, s'ka për të pas peshë në peshore, as edhe sa krahu i një insekti. Kështu pra vëllezër, sikur se e përmendëm, peshohen punët, peshohet vetë njeriu, punët e tij, punët e Allahut është ndërron në vëllim, se si ato e di Allahu rëcu dhe peshohen, dhe gjithashtu do të peshohen edhe regjistrat e punëve. Pas kësaj, njerëzit do të shkojnë për të kaluar urën e siratit. Mirë po vëllezër,
Qafirat do të merren turma turma për nxjarrin e xhehenemit dhe do të mbeten vetëm besimtarët. Do të mbetet ky ummet ku përfshihen dhe munafiqët. Në një hadith që e ka transmetuar Ebu Hurere radhiyallahu anhu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, është pyetur nga shokët e tij: "Hal nara rabbana?" A kemi për ta pa Zotin tonë ditën e gjykimit? Allahu i lartësuar tha, Muhammedi alayhi wasallam tha: "Hal tudarruna fi ru'yati ash-shamsi fi ru'yati al-qamari laysa dunaha sahab?" Tha, a keni vështirësi të shikoni hënën kur mes ndërmjet yur dhe ndërmjet saj nuk ka re? Than, jo. Tha, edhe ju kështu do ta shikoni Allahun subhanahu wa taala ditën e gjykimit. Pastaj Muhamedi sallallahu alaihi wasallam vazhdoi e tha: "Çdo popull ditën e gjykimit ka për ndjekur atë që ka pas adhuruar. Kush ka adhuruar diellin, do të shfaqet dielli, do të pasoj diellin dhe do të bjerë me të zjarrin e xhehenemit. Pastaj zjarrin e xhehenemit. Kush ka adhuruar hënën, pas tij do të bjerë zjarrin e xhehenemit. Kush ka adhuruar tagutat, janë putat, idhujt, Firauni, ato prisat që i ftojnë njerëzit në adhurimin e vetvetes, që adhurohen në njerëzit dhe që e pëlqejnë adhurimin që u bëhet, këta pra u prinë njerëzit për në zjarën e xhehenemit. Dhe njerëzit i pasojnë, e shkojnë zjarën e xhehenemit, i pasojnë i dhujtarët. Edhe që futët e krishterët, si shpëmendën në hadithën e Busanit dhe Khudr radhiyallahu anhu, do të bijen zjarën e xhehenemit. Se Allahu i lartësuar ka për të thonë atyre: do të thotë, çfarë keni adhuruar? Që futët do të thonë: ne kemi adhuruar Uzairin, birin e Zotit. Allahu do të thotë: gënyët. Allahu nuk ka fëmi dhe asë bashorte. Çfarë kërkoni? Thonë: atishna ja Rabbena, jemi shumë të etër o Zotë ju. Atëherë feju sharu i lejhim, ela atëheri duun do të bëhat me shenjë. A nuk vini? A nuk hyni në këtë vend? Edhe u shfaqet zjarri i xhehenemit si një vegim ose mirazh që duket si ujë nga larg në shkretir. Edhe kështu bien zjarri i xhehenemit. Fe idha hiya yahtimu ba'daha ba'dan fa yatasaqatuna fi an-nar. E njëjta gjë ndodhet me krishterët, që do thonë se ne kemi adhuruar Isain virgjën e Marijës. Vazhdon hadithi e Ebu Hurerës, pastaj po i kthehemi hadithit e Ebu Hurerës, mbeten vetëm muslimanët ummeti Islam. Në ummetin Islam janë edhe munafikët, hipokritët, ata që kanë fshehë kufrin dhe kanë shfaqë imanin. Allahu do t'i provojë njerëzit në ditën e gjykimit. Dhe munafikët do ndahen nga muslimanët. Dhe u thotë Allahu i lartësuar: çfarë prisni? Thonë: ne presim Zotin tonë. Thotë: ena rabbukum. Thotë: unë jam Zoti juaj. Por në fakt Allahu i lartësuar u është shfaqur atyre jo në formën e tij të vërtetë. U shfaqet një herë jo në formën e tij. Dhe thonë: Allahu na ruaj prej teje, ne këtu do të qëndrojmë derisa të na shfaqet Zoti jo. Pastaj siç kuptohet nga hadithi e Abu Sa'id al-Khudri, Allahu i lartësuar do të u shfaq kërcirin, një shenjë me të cilën besimtarët dallojnë Zotin e tyre. Dhe çdo besimtar do t'i bjerë seshë Zotit subhanahu wa ta'ala. Ndërsa munafikët dhe munafiket do të përpiqen t'i bin seshë dhe Allahu të lartësuar, por nuk do munden, sepse kocka të bëhen një gjaj vetme dhe bjen në shpin. Tentojnë bjen seshë, por nuk arrin bjen në shpin. Qohen besimtarë dhe e shohin Allahu subhanahu wa ta'ala. Pastaj do të pasojnë Zotin dhe shkojnë për të kaluar urën e siratit. Besimtarët shkojnë me kaluar urën e siratit, por edhe munafikët e shkojnë me kaluar urën e siratit. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur për urën e siratit. Urën e siratit është një urë mbi zjarrin e xhehenemit, mbi cilin do të kalojnë njerëzit. Muhammedi alayhi salam ka përmendur se është një urë dahdun me zelle. është një urë,
një objekt me zjarrin e xhehenemit ku njerëzit rrëshqasin. Por besimtarët do ta kalojnë atë me lehtësi të madhe. Kalimi mbi unë e siratit është hak dhe autori ka përmendur këtu was-sirat wal-mizan. Kalimi mbi unën e siratit. Allahu i lartësuar ka thënë në Kur'an wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hatman maqdiya. Është pyetur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, ejne yakunu an-nasu yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawat? O i dërguari i Allahut, ku do të gjenden njerëzit në ditën e gjykimit, kur do të ndrohet toka e me një tokë tjetër, dhe do të ndrohen edhe qejt? Muhamedi alayhis salam ka thënë hum fi dhulmetin dun al-jisr. Ka thënë ata do të jenë në një errësirë para se me kaluar urën e siratit. Në fillim, si muslimanët, edhe munafikët do të kenë dritë. Por, kur afrohen për të kaluar urën e siratit, munafikëve do të shuhet drita. Besimtarve do të jepet drita për para dhe djathtas. Dhe vazhdojnë në rrugtimin për të kaluar në siratit, nësa munafikët ngelin në terë plot, errësirë. Do të thonë besimtarve, sa Allahu ka përmendur në Kur'an, në surën Hadid, jaume të rral mu'minin e wal mu'minati jes'a nuruhum bejnë e idihim wa bi ejmanihim, bushrakum u ljome gjennetun të gjrimi tahti e lenharu khalidin e fiha. Nga ana tjetër, jome e kulu l-munafikune o l-munafikatu lillezine amenu ndhuruna naqtebis min nurikum. Atë dit, munafikët dhe munafikët, thotë Allahu lartësuar, pra hipokritët dhe hipokritët, dhe të thonë besimtarve në prisni, që dhe ne të marim dritë për jush. Qile rëgjihu wa rahakum. Besimtarë dhe të thonë, ose me lajket, o thonë, këthehun i prapë. Dhe kërkoni dritë, kjo është një formë mashtrimi dhe talje me ta. Se dhe ata kanë mashtruar besimtarë në këtë botë, janë talë me besimtarë në këtë botë, dhe do tjetë kjo një formë mashtrimi e talje me ta në ditën e gjykimit. Kthehuni prapë dhe kërkoni dritë, dhe pastaj vendoset një murë në ndërmjet tyre që i ndanë besimtarë dhe munafikët. Nga brenda këti muri, nga ana besimtarëve është mëshira, xheneti. Nëse nga ana jashtë në këti muri, është dënimi, është zjarë e gjehenemit, dhe munafikët bjen zjarë e gjehenemit. Po muslimanët, a do të kanë gjithë unë e siratët? Jo. Ka gjuna qarë do të që do të bjen zjarë e gjehenemit. Njerëzve do të jepet drita në varsit punëve të tyre. Mësohet nga i transmitim, se ka njerëz që do të kenë dritën samali, për para. Ka që do të kenë dritën ma shumë se ka që për para. Ka që do të kenë dritën sa një palmë djathës. Ka që do të kenë ma pak se ka që në anaj djathës. Ka njërë si do kenë fare pak dritë, një dzidzëlloj drite e gishti i mathë. Kur ndizet, kur bëhet dritë, ka që pak dritë që kanë, ata bëjnë një hapë. Kur fiket, ndalen vend. Kalimi në urë në siratit. E përmendëm që është një urë rëshqitëse. Por njëzit do të kalojnë varsit punëve të tyre. Ka thënë pejgamberi në hadith, te gjribihim ameluhum, kanë përbër kaluar së në varsit punëve të tyre. Ka njëzit që e kalojnë urë në siratit, ka të tërfi, si një hapje në bjudhje e syrit. Ka që e kalojnë si vetima, ke lëbërki. Ka që e kalojnë ke rrihë, si shpejtësia erës. Ka njerëz që do të kalojnë urë në siratit, ka të tajri, si fluturimi shpendit. Ka shpend që fluturimi shpejtësi mjaftë madhe. Ka njerëz që do të kalojnë urë në siratit, si
vrapimi i kuajve apo i deveve. Ka njerëz që do ta kalojnë urën e siratit duke ecur, dhe ka që do ta kalojnë duke u zvarritur. Ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, hatta ta'jiza a'malul ibad. Derisa njerëzit mos kenë mundësi më me e kaluar në siratin me punët e tyre. Wa nabiyu qa'imun 'ala as-sirat yaqulu rabbi sallim sallim. Pejgamberi Muhammed al-Fatu sa më shqipari që ka për ta kaluar në siratit. Dhe ndalet aty ke ura sirat dhe thot, o Zoti im, shpëtoje umetin tim, shpëtoje umetin tim. Dhe pejgamberit luten atë ditë, ndërmjetësojnë dhe i luten Allahot për shpëtimin e njerëzve. Ka njerëz që do ta kalojnë yesiru zahfan. Ka njerëz që do të ecin duke u zvarritur në urën e siratit. Ka njerëz që kapen. Shkitet një dorë, kapen me i dorë. Shkitet një këmbë, kapen me i këmbë. Dhe kur shpëton, thot, falënderimi qoftë Allahut që më shpëtoi prej teje, thot. Që shpëtoi prej zjarrit të xhenemit. Allahu më ka bën, ka dhënë atë që ka dhënë askujt tjetër. Ura siratit ka khatatif o kelalib, ka kraba dhe ferra, të cilat kapin ata njerëz për cilët ka dhënë urdhër Allahu që të bijen zjarë në gjehenemit. Dhe ka e kapin, bijen në zjarë në gjehenemit. Ka thënë Muhammed a.s. Fenegjin, mëkdush o mëkdush u finar gjehenem. Ka njerëz që shpëtojnë me në gërvishën e gjahë. Dhe ka njerëz që bie në zjarrin e gjehennemit. Ky pra ishe vlejzë dhe kalimi në urën e siratit. Masi njerëzit kalojnë urën e siratit, besimtarët kalojnë urën e siratit, do ndalen në një urë tjetër, ndërmjet gjenetit dhe zjarët e gjehennemit. Dhe do të pastrohen nga ato, nga zilia, smira dhe urrejtje që kanë pas për njëri tjetërin. Se njerëzit kur të hynë xhenet nuk do të kenë më urrejtje për njëri tjetërin, nuk do të kenë smire, zili kundër njëri tjetërit. Hatta idha hudhibu wa nuqu udhina lahum fi dukhuli jannah. Kur të pastrohen do të jepet leje për të hyrë në xhenet. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të në bëjt gjithve prej banorve të gjennetit. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që të bëjt të dobishme të këshidjua. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.